الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Vëllezër të nderuar, motra të respektuara, falenderojmë Allahun xhalla xhelalu, atë vetëm e falenderojmë, vetëm prej tij falje ndihim, udhëzim kërkojmë, atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, ndërsa atë të cilin e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka Zot i cili e meriton adhurimin përveç Allahut xhalla xhelalu. Dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Paqja, mëshira, bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. Shikues të dashur, me lejen e Allahut subhanahu wa taala, sot do ta trajtoj një pyetje aktuale, e cila ka ardhur nga një motor për aktualitetin në të cilën gjendemi, sepse tash gjendemi në muajin Rexhep. Ka pyet kjo motor, hoxhi nderuar, a mund të na informoni më gjërësisht për muajin Rexhep, sunetet dhe bidatet në të. Sa i përket kësaj teme e kam zgjedhur sepse është me rëndësi, nga se gjendemi në këtë muaj dhe kemi pa se njerëzit kanë keq kuptime në rreth këtij muaji. Është e vërtetë se muaji Rexhep është prej muajve të shenjtë. Prej muajve të shenjtë, Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard." Me të vërtetë numri i muajve tek Allahu subhanahu wa taala janë sa 12. Ka thënë Allah prej atë ditë kur i ka kriju qiejt dhe tokën, minha arba'atun hurum, prej tyre janë 4 janë të shenjtë. Ndërsa në sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam e gjejmë se këta muaj janë Dhul Qa'da ose Dhul Qa'da, Dhul Hijja dhe El Muharram, këta janë 3, të një pas një, e pastaj e muaj Rexhep. Edhe muaj Rexhep. Edhe këtë muaj edhe mushrikët e kanë madhëru, mirë po ky madhërim nuk është abrogu kandet. Pastaj Allah subhanahu wa taala thot në raport me këtë ajet: "Dhalika ad-dinul qayyim", kjo është feja e drejtë, "fala tadhlimu fihinna anfusakum", prandaj mos i bëni padrejtësi vetes tuaj në këtë muaj. Çka është me qëllim këto? Këto janë gjunohet, mëkatet, sepse gjunohet janë padrejtësi ndaj vetvetes. A do me thonë se në tjerët muaj është e lejuar kjo? Jo, mirë po dietarët kanë thonë për shkak 2 arsyeve. E para, sepse në këtë muaj gjunohi konsiderohet me peshë më të madhe, më i rëndë, është gjunohi në këtë muaj. Dhe kanë thonë sepse këta muaj quhen po ashtu të shenjtë, sepse është i ndaluar luftimi në të. Edhe ka qenë në kohën e xahiliyetit e kanë respektu këtë, edhe kjo ka mbet, përveç se natyrisht, përveç se nëse të sulmon armiku, atëherë, do të thonë kjo është përjashtim. Këtë sa i përket muajit Rexhep. Mirë po, çka nuk e kanë parasysh shumë njerëz se prej padrejtësisë Allahu azza wa jall po thot: "Fala tadhlimu fihinna anfusakum", mos i bani padrejtësive të vetes në to. Prej padrejtësive që ndodhin në këtë muaj është po ashtu futja e bidateve në to, futja e shpikjeve në fe, të cilët nuk kanë argument në Kur'an dhe në Sunet, të cilët nuk kanë bazë në Sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë me lejen e Allahut azza wa jall po duhu me sqaru, sepse disa njerëz mendojnë se ka disa veçori në mirësinë e Rexhepit, ndërsa dietarët na kanë shpjeguar, na kanë tregu se kjo nuk është e vërtetë. Do të thëjë që isha disa fjalë të dietarëve, sikur për shembull El-Hafidh El-Iraqi, i cili ka thonë: "La yasihhu fi fadli Rajab shay", hadith. Edhe nuk ka hadith të sakt sa i përket muajit Rexhep.
në raport me vlerën apo mirësinë e veçantë të këtij muaji. Nuk ka hadith. Imam Ibn Hajar al-Asqalani na tregon dhe thot lam yarid fi fadl shahri Rajab wala fi siyamihi. Nuk ka ardhur asnjë argument i sakt sa i përket vlerës apo mirësisë së veçantë të muajit Rajab. Po ashtu as për agjërimin dhe po ashtu as agjërimin e ndonjë dite të veçantë. Sikur për shembull enjtën e parë të muajit Rajab, siç e kanë veçuar disa me agjërim e pastaj me namazin raghaib ose salatur raghaib ose lejletur raghaib, që e kanë veçuar për të cilën do të flasim inshallah me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Kështu ka thënë wala fi qiyam lejle makhsuse fihi. E ka thënë edhe as nuk ka ardhur argument për me u fal me ndonjë natë të veçantë. Do thonë nuk ka argument me të cilën kemi mundësi me u argumentu. Pastaj po ashtu Ibn Hajeri na ka shpjeguar dhe na ka thonë kështu, hadithet të cilën kanë ardhur, të cilën kanë arrit për fadlu Rajab, për mirësinë e Rajabit, të këtij muajit, ka thënë dy kategori. Një pjesë e hadithëve janë të dobët dhe një pjesë e hadithëve janë të shpikur. Dhe Ibn Hajeri thot 19 hadithe janë të dobët, ndërsa 21 hadithe janë të shpikur, të cilët na kanë arrit për mirësinë e muajit Rajab. Subhanallah. Ne duhet të pas kujdes prej fjalëve të përhapura tek njerëzit, siç e ceka dhe siç e cekën dietarët, është po ashtu agjërimi në këtë muaj. Se ka vlerë të veçantë, ndërsa kjo nuk është e vërtetë, sepse nuk ka bazë në sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hadithet të cilët kanë ardhur në këtë drejtim janë të shpikur ose shumë të dobët. Siç tregon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmetullahi alayhi, dhe thot wa amma sawmu Rajab, ka thonë se bi khususi sa i përket agjërimit të muajit Rajab në veçanti, ka thonë Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fa ahadithuhu kulluha da'ifah bal mawdu'ah. Ka thonë hadithet janë të gjitha të dobët, por se bile janë të shpikur. Edhe ka thonë nuk hyn në atë dhe nuk lejohet më bazu në to, dhe nuk janë prej hadithet të dobta të cilët transmetohen tek veprat e mira. Sepse e dini një mendim për dietarët tek veprat e mira, ka thonë që hadithet e dobta bën me u praktiku. Mirë, po mendimi më i saktë wallahu alem, siç e ka potencuar Sheikh Albani rahmetullahi alayhi dhe dietar tjerë, se edhe tek veprat e mira nuk duhet me u bazu tek hadithet e dobta, sepse e kemi të mjaftueshëm sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam të saktë. E kemi të mjaftueshëm. Dhe ka thonë të gjitha prej tyre, gati shumica ose pjesa dërmuese e tyre janë të shpikur dhe gënjeshtra. Edhe Ibn Qayyim rahmetullahi alayhi thot kullu hadithin fi dhikri siyam Rajab, dhe çdo hadith i cili përmendet tek agjërimi i muajit Rajab apo të namazit të ndonjë nate, thot çdo gjë për të është fehuwa kadhibun muftara, është një rren, një e shpikur, shpifje. Ne duhet të pas kujdes, e mos me veçu. Agjërimi nuk është i ndaluar këtë muaj. Agjërimi nuk është i ndaluar. Mund të shmagjërun tonën apo tonën dhe tetën, siç ka ardhur në sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, apo po ashtu mund të me agjëru 3 ditë e bardha e kështu me radhë, po jo me veçu se ka problem të veçantë. Për muajin Shaban kemi argumente, dhe këtu po flasim për muajin Rajab, Prandaj
duhet në pas. Prej bidatëve, pashtet për hapura tek njerëzit, është se gjindet në to nata e Isras dhe Mi'rajit. Nata e Isras dhe Mi'rajit, kur ngjit pejgamberi alayhi salatu wasalam tek Allah subhanahu wa ta'ala. E kjo nuk është e vërtet. Pse nuk është e vërtet? Sepse nuk ka argument të sakt i cili e vërteton se nata e Mi'rajit ka qenë në muajin Rajab. Nuk ka argument. Dhe këtë në kanë tregu djetarët, bilesh, Ibn Hajar al-Asqalani thot, ka vetë mendime afërsisht sa i përket natës së Mi'rajit në cilin muaj ka qenë. Në cilin muaj ka qenë. Disa kanë thonë në Ramazan, disa kanë thonë në Shawwal, disa kanë thonë Rabiul Awwal, disa kanë thonë Rabiul Thani, e kështu me radhë. Dhe Sheikhul Islam Ibn Taymija thot, nuk ka argument të saktë i cili na tregon se ka ndodhur me këtë. Mirë po, kjo është e para. Kjo është e para. E dyta, edhe nëse e kishmi ditë se në cilën natë është nata e Mi'rajit, apo se ishte nata e Mi'rajit në Rajab, a don me thonë kjo se është e lejuar tash me bu festë dhe me i veçu disa ibadete në këtë natë? Jo, nuk do me thonë, sepse Allah subhanahu wa ta'ala është ai i cili e ka të drejtën me i veçu netët, dhe festët në Islam janë caktume. Festa e Kurban Bayramit dhe festa e Fitr Bayramit. Kjo është, do me thonë, shumë me rëndësi me kuptu. Shumë me rëndësi, se nëse e kishmi ditë nuk ta jep drejtën te me veçu këtë natë me ibadete. Kusht ka thonë se e ki legjitim të këtë vepër? Prandaj, duhet me pas edhe në këtë aspekt në pas kujdes. Po ashtu, prej bidatëve të këtij muaji, besoj që shumica e njohin këtë dhe ta kenë frikë Allahun Azza wa Jall ata të cilët e përhapin në përjetet sociale, në Facebook, në Twitter, në WhatsApp, me shkrimi sonte është natë e madhe, nata e regaibit e kështu me radhë. Keni frikë Allahun Azza wa Jall, pyetni fillimisht hoxhallarët, a është kjo gjë legjitime apo jo? E mos merrni gjunahën e përhapjes së bidatit. Pse po bosh sebeb më përhap bidati? Këto pa dije. Kemo marrë në llogari tek Allah subhanahu wa ta'ala. Ndëgjoni, sa i përket lejlet rëgaib, e cila quhet kështu nata e regaibit, apo namazi e regaibit, hadithi i cili ka ardhur për këtë është i shpikur. Hadithi është i shpikur. As nuk është i dot, është i shpikur. Është shpifje për pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe është tradhti ndaj ummetit, siç thot Ibn Qudama al-Maqdisi. Dhe kanë shpjeguar dietarët, sikur Imam Shawkani ka thonë se hadithi është mawdu', Imam Ibn al-Jawzi ka thonë hadithi është mawdu', dhe po ashtu dietarët tjerë janë unanim, muhaddithët janë unanim se hadithi i cili ka ardhur në raport me salatur rëgaib është hadith i shpikur dhe nuk lejohet me vepru sipas tij. Hadithi shkurt do ta ceki se kim se ka ardhur hadithi nga Enes radhiyallahu anhu se pejgamberi alayhi salatu wasallam ka cek dobin e këtij namazi të njëjtën e parë të muajit, pra ka me bot të njëjtën me agjeru e pastaj prej akşamit deri yaci me fal namaz, çfarë namazi? Me fal namaz në rekat, në çdo rekat me lexu suratul Fatiha, me lexu 3 herë inna anzalnahu fi lejletil qadr, dhe me lexu 12 herë, dhe më thonë në çdo rekat me lexu 12 herë kul huwallahi. E pastaj pas 2 rekate me thonë selam. E pastaj kinse me thonë një lutje kur ndahet prej namazit, me thonë Allahumma salli ala Muhammedin an-nabi al-ummi wa ala alihi. Me thonë këtë lutje. E pastaj me thonë me bosejde, e me thonë subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh 70 herë.
e kështu me radhë. Ky hadith është i shpikur, vëllezër të nderuar dhe motra, të respektuara, dhe nuk lejohet me vepru sipas këtij hadithit. Prandaj mohani me nota e regaib nuk ka bazë në Kur'an e as në sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sa i përket agjerimit e sqaruar, po ashtu prej bidatëve të cilët e kanë përhap, kanë thonë se është mirë, është i veçantë shpërblimi me dhënë sadaka. Sadaka ti bën me dhënë, jep sadaka. Është mirë me sadaka. A më jo me ndu se ka veçori në këtë natë, në këto natë të muajit Rajab. Ka shpërblim të veçantë, sepse për këtë duhesh me pas argument, ndërsa argument nuk ki. Po ashtu, prej bidatëve të përhapura në këtë muaj është umreja, që thonë se është el umra e rajabiyya, ka diçka vlerë të veçantë në këtë muaj. Jo, nuk është e vërtetë, sepse nuk ka argument i cili na vërteton këtë, ndërsa në Islam na duhet me punu sipas argumenteve të cilët kanë ardhur në Kur'an dhe në Sunnet. Edhe kjo nuk lejohet, umre lejohet me bëhu. Umre guxon me bëhu. Bon është mirë, mirë po jo me mendu se ka ndonjë shpërblim të veçantë. Umre në Ramazan kemi argument për një shpërblim të veçantë. Siç ka në hadith pejgamberit alayhis salam të cilin e kemi shpjegu, e kemi cek një umre me pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, konsiderohet sikur një umre me pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ama për muajin Rajab nuk ka ardhur argument për këtë që cekëm se umreja në të ka ndonjë shpërblim të veçantë. Këto janë pra disa bidate të cilat i kanë përhap njerëzit në këtë muaj, ndërsa feja Allahut azza wa jall nuk pranon bidate. Sepse Allahu azza wa jall e ka përkry këtë fe. El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Sot e kam përkry për ju e fejen. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, dhe e kam plotsu mirësinë time ndaj jush. Dhe nuk lejohet me fut sende të reja pa pas argument nga Kurani dhe Suneti. Sepse ajo nuk pranohet, ajo vepër nuk pranohet, dhe ti e manifeston dashurinë ndaj pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke ndjek atë, e jo duke fut bidate, duke kundërshtu pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Thuaj thot Allah azza wa jall, thuaj pejgamber, in kuntum tuhibbuna Allah, nëse ju jeni prej atyre të cilët e dojnë Allahun, fattabi'uni, ndjekuni mu, ndjek në sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse çka ndodh pastaj, yuhibbukumullah, Allahu ju don juve. Nësë praktikimi sunet, pasimi sunet i cilë dashurinë e Allahut azza wa jall, e ka sukses më të madh se këtë? Nuk ka. Wa yaghfir lakum dhunubakum, dhe ja fal gjunahet, wallahu ghafurur rahim, e Allahu është falës, është mëshirues. Neve na mjafton ajo që në ka në sunetin e pastërt, e nuk ka nevojë dhe nuk lejohet me fut diçka të re. Sa bukur tha Abdullah ibn Mas'udi, ittabi'u wa la tabtadi'u, tha ndjekni, pasoni sunetin e mos futni bidatën to, qad kufitum, ju e keni të mjaftueshme. Kemi të mjaftat që ka në Kur'an dhe Sunnet. Pastaj sa bukur ka thonë poeti në raport me këtë vepër, ka thonë kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Ka thonë çdo khair e kemi në ndjekjen e të parëve tonë të mirë, ata që kanë kalu para nesh, dhe çdo sharr e kemi tek bidatët, tek futja e bidatëve të atyre të cilët kanë ardhur më vonë.
të cilët kanë ardhur mirë po tek bidatet, jo tek dietarët e sunnetit të cilët kanë ardhur më vonë, sepse aty ka hajër, tek bidatet, tek futja e shpikjeve në fe, të cilët nuk kanë argument në Kur'an apo në sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj me këtë mesazh po duam të përfundu, mos i ndjek bidatet çorazi, mirë po ndjek sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse vetëm me praktikimin e sunetit i kitë pranuar veprat e tua, ndërsa me futjen e bidatëve, praktikimin e bidatëve, ato nuk pranohen tek Allahu Azza wa Jall. Wallahi nuk pranohen dhe janë të refuzuara. Kemi argument për këtë, wallahi kemi argument për këtë. Hadithi të cilin na transmeton Aisha radhiyallahu anha, se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë: "Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Çdo kush i cili fut në çështjen tonë diçka që nuk është prej saj, ajo është e refuzuar. Men amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Kush e vepron një vepër e cila nuk ka bazë në çështjen tonë, në sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ajo është e refuzuar. Ajo është e refuzuar. Nuk pranohet tek Allahu subhanahu wa taala. Nëse për me u pranu veprat tek Allahu, duhet të pas dy kushte. Ajo është një sinqeriteti dhe dyta më kon sipas sunetit pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Lut Allahun azza wa jall që të na mësojë sunetin e pejgamberit, që të na mësojë Kur'anin dhe sunetin, që të na udhëzojë tek suneti, që të na mundsojë të praktikojmë sunetin dhe të na mundsojë me i thirr njerëzit tek suneti dhe me ringjall sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa duhet me pas kujdes për këtyre bidatëve të cilat i ceka. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.